si mund të vinim ne në dy vjetë gjysmë drejtësinë që njerëzit aspirojnë me plot drejtë dhe që e meritojnë prej shumë kohësh përmes një reforme që kërkon kaq shumë punë për të konceptuar, për të konsultuar, për të përvijuar, kaq shumë durim për të miratuar dhe patjetër kaq shumë kohë për të zbatuar. Ne e kemi nisur punën për këtë reformë qysh ditën e parë, ashtu si për gjithë reformat e tjera. Kemi bërë një progres që s'është bërë asnjëherë më parë drejt përmbysjes së sistemit të kalbur drejtësisë dhe spastrimit të gjyqtarëve të prokurorëve të inkriminuar dhe të korruptuar deri në palc. Kemi siguruar një mbështetje teknike dhe politike si asnjëherë më parë për ta kaluar këtë reformë. Po sigurisht duhet kohë, vullnet dhe durim. Dhe ndërkohë nuk kemi bërë vetëm kaq lidhur me drejtësinë. Po kemi nisur të ndërtojmë një raport të ri të qeverisjes me atë që është e drejtë të bëhet. Asë nuk diskutohet që ne mund kemi bërë më shumë gabime se sa ato që ja numërojnë vetes me një sens vërtet vetë kritik. Por jemi krenar, sepse nuk diskutohet që s'kemi bërë asnjë padrejtësi të qëllimshme në dëm të interesave kombëtare, në dëm të interesave të këtij populli, në dëm të interesave të cilido komuniteti dhe në dëm të interesave të çfarëdo individi. Nuk kemi shitur ne ndonjë copë territori. Për ndonjë përfitim mizerabël politik. Nuk kemi marrë në një qafë familje tëra dhe asë jetë fëmijësh për të pasuruar duke shitur municione në kundërshtim me çdo ligj dhe rregull shtetit. Nuk kemi nxjerrë ne armët për derdhur fishek luftarak kundër njerëzve që protestojnë. Nuk kemi grabitur ne me vendime seriale, kolegjale, qeverie, pasurinë kombëtare. Dhe s'kemi dhënë ne koncesione në përmjet parlamentit për të pasuruar me parat e qytetarve kompani të dyshimta private të lidhura pas oborit qeveritarve. S'kemi shkatruar ne nervat dhe planet e asnjë supermarje private me padrejtësira për të hakmarë politikisht apo për të majmur financiarisht. S'kemi cënuar ne për shkak të linjës editoriale asnjë kanal informimit publikut dhe s'kemi tharë asnjë kënet mediatike duke abuzuar me pushtetin për të tkurrë fuqitë financiare të pronarëve apo investuesve në media. Apo se kemi harxhuar ne treqerekun e kohës për të qeverisur duke bërë mitingje në sallën e Këshillit të Ministrave kundër opozitës. Duke bërë mitingje në obore shkollash me kalamaj 7-8 vjeç kundër opozitës. Duke bërë mitingje në takime ndërkombëtare kundër opozitës, apo duke nxjerrë çuperlina derm-derm çdo ministri për të recituar për ditë fletrufera vulgare në adresë të opozitës. Nëse kemi bërë betejën kundër korrupsionit një luftë ku tanët janë ëngjit, ata që janë tanët janë djajt. As semaforët nuk kemi ndarë në të kuq për njerëzit pa lidhje me pushtetin dhe një jeshil për njerëzit e veshur me pushtet. Është duke simbolike, po është në nëselë shumë do me thënëse, që këta kanë qënë 30 muajt e parë në 25 vjetë, ku ministra dhe deputetet dhe gjdo i plot fuqishëm, apo i fuqishëm tjetër, janë gjobitur për shkeljet regullat qërgullimit njësoj si qytetarët e thjeshtë. Sepse ne besojmë që nuk mund të ketë drejtësi në sistemin e drejtësisë, në një vend ku qeveria bën padrejtësira të qëllimshme. Ne besojmë që nuk mund ta marrësh të drejtën nga një gjykatës apo nga një prokuror. Në një vend ku kryeministri dhe kabineti qeveritar mblidhen për të marrë vendime kolegjale për të grabitur prona
për të grabitur fonde, për të grabitur drejta, dhe për të kanalizuar të gjitha këto. Drejt, oborit, interesat e tyre palishme.